Po kthehemi prapë në temën e Laksi, mbetëm borxh Visarit një pyetje. Ai është marak në tepia, shet tepia e kështu. Po dhe mu m'i ka gjetë do. Ti tepia të kuqe a kështu? A? Tepia të kuqe a kështu? Se jo, zakonisht parlamentarët e këta ecin nëpër tepia të kuqe. Jo, parlamentarët protokollet shtetit ka tepi kuq shtrohet për ambasadorët kur i dorëzojnë kredencialet. Edhe për presidentat? Për presidentat, për kryetarët e parlamentit, edhe për kryeministrat. Shiko, kuvendi ka qenë i përzim me presidentin, me, dhe kanjëherë janë shtru ata tepijat për delegacionet, kryesisht për delegacionet. Domethonë Visari t'i paska gjetë aty, paska ra ato. Jo, Visari ka tepijat e mirë. E vërtet. Që ma mirë mi ble te Visari që e ka mik, ose në një më ka falë po, krejt. Apo dhe. Ti e ki mik, a? Po, është djali po, i mikut tanë. Po, ka pas një babë të jashtëzakonshëm, punëtor, tregtar të mirë, por edhe bukëdhënës, edhe kontribues për luftën. Po donë mi prapë se unë pe kthej muhabetin herë relax herë. Ka dush kthej. Zakonisht këtu politikanët të na kur të vijnë për shembull, po edhe kështu na për televizione, zakonisht nëpër debate politike, kur të është koha fushatës i përmendin do vrasje. Vrasje politike, vrasje kështu, a mos na shtapi për dorë veç për zgjedhje pas gjavit. Je njeri vetëm që ke fol haptas për vrasje edhe kur s'ka pas zgjedhje. Edhe kur s'na kon prag zgjedhje. Jo, shiko, këto është vështirë sepse sa herë për, përmenden vrasjet. Kena po gjykon sa ke. Dikush lëndohet. Dikush lëndohet. Po edhe mos është e dëmshme që ke pas gjavit. Ti ke vrajë, ka vrajë në po shumë. Jo, unë besoj që sa herë, sa herë përmenden ata që kanë pësu, ato familje që kanë pësu, janë të lënduar. Kështu që ne kemi ndërtu institucione, kemi një polici, po themi të jashtëzakonshme, të besueshme, kemi një prokurori që është e besueshme dhe duhet të jetë e besueshme, kemi gjykatat tona të pavarura, kemi gjykata për krime të rënda, dhe unë besoj që ata duhet të jenë të guximshëm për të hetu të gjitha vrasjet pa përjashtim. Ka shumë vrasje të pazbuluara, nuk janë 5-6 vrasje që përmenden, por janë disa që kanë qenë ose konsiderohen politike dhe është interes, menoj, edhe të vendit, edhe të familjarëve, por edhe është në interes të, do të thoja, lirisë edhe të demokratizimit të Kosovës edhe të së vërtetës. Edhe është interes shtetnor i Kosovës me arrit me zbulu. Tani, kur kalojnë 20 vjetë, pas një vrasje, nuk është e lehtë me zbulu. Por, unë kam vrejtje që nuk është vepru aq sa duhet për t'i shku në fund kësaj pune. Po dhe shumë përmendën, bësë gjavet? Për shumë përmendën, ti ke vra, e ka vra ky, jo, ti ke dollë prit. Unë menoj me këtë punë të të marrë gjykata, jo? Në po. qoftë se dikush thot, bën me gisht nga dikush, prokuroria duhet t'i filloj hetimet menjëherë. Duke fillu nga ai që e drejton gishtin. Edhe nga ai që akuzohet. Sepse, nëse jo se thu që e ka vra dikush një njeri, ti duhet ta dish. Pse nuk shkon ti me paraqit në prokurori atë që e ka vra, po flet për media. A, unë e menoj që është gabim dhe nuk është shtetnore, nuk është, domethënë, politike, të thuash që po presim që gjykata speciale të zbuloj vrasjet në Kosovë. Gjykata speciale është kriju për atë një afat kohor 2-3 vjetë. Vrasje ka akoma, edhe tani ndodhin vrasje enigmatike. Shumë po, sigurisht. Kemi një vrasje tash vonë që ka ndodhur këtu te liqeni dhe dikush thotë e ka vra ai, dikush ky, dikush për ata, dikush për ata. Kemi vrasjen e Qerim Kelmendit në fund, që është një ndër vrasjet më makabre që ka ndodhur dhe unë përmen emna, s'din kush që ka ndodhur. Thënë, në qoftë se unë përmen emnat, policia, prokuroria, duhet menjëherë. Duhet menjëherë me sqaru. Në rastin, po. Çdo herë kur ndodhin vrasje, kudo në botë, merren në pyetje njerëzit. Arrestohen, merren, merren, ndalohen për, për një orë, për dy orë, pyeten ku ke, në sa je nis, pse je konë, ku je konë. Këtu, një kohë të gjatë, thëshin, u vranë tre vetë në Pejë edhe u gjet një makinë e djegun dikun në Rugovë, ose u mm. gjet një makinë e djegun një rrugë tu shku për Baran, ose u gjet një makinë e djegun në Po prit, prit, e policia nuk është në rregull me thonë e gjetën veç makinën e djegun. Duhet mi gjetë edhe ata, se qatë punë e kanë. Mm. Për ata po them që do të ishte shumë sukses i organeve tona të, të ligjzbatuese, do të thoja, që t'i futen kësaj pune pa drojë. Mirë, nëse kanë pas ndonjë frikë para 15 vjetë. Tash unë nuk e besoj që kanë frikë. Duhet, po them, duhet me çdo kusht me punu, mu angazhu dhe me pas një, një raport, do të thoja, që ja përcjellin kolegëve të vet mas, dhe ku kanë shku hetimet dhe me vepru. Mm -hmm. Po kthehemi te, te kuvendi, e konë...